Për sot do bëjmë fileta pule me kërpudha. Përbërësit janë. Kemi marë fileta pule, kërpudha, vezë, gjalpë, kripë, piper i zi, një gotë qumësh dhe majdanos. Do marim në fillim, do presim në pjesë të vogla gjokset e pules, do t'i japim të skuqur të letë, do marim dhe kërpudha do t'i presim dhe ato do t'i skuqim një gjalpë, dhe kur të kemi përfunduar së skuqur i këto, do marim, do rafim dy kokë ravez, do i bashkojmë me qumshin, do t'i edhim majdanozin, kripën dhe piperin e zi, do i edhim përsi për mbi kërpudhat dhe gjokset e pulës, do t'i shtrojmë në tavë dhe do t'i japim një faqe të piqe në furë. Të gjitha procedurat do t'i shojmë përsëri një nga një. Kemi vënë një pjesë gjalpi që të tretet. Tani që gjalpi është tretu, edhim edhe kërpudhat që kemi grirë më përpara. Dhe i ka ordisim lejmë të skuqen së bashku me gjalpi, deri sa të pishke. Kërpudhat e kanë lëshuar të rëngon e tyre, janë ullur, i thikim dhe tani vazhdojmë skuqim filetot e pulës. Në një tigan kemi vënë vajin të nxehtë dhe fillojmë skuqim filetot e pulës që kemi prerë në ripa-ripa. Dhe japim dhe kyre një skuqe të letë njësoj si kërpudave. Tani që dhe gjokët e pulës kanë marë atë skuqin e letë, një pikim dhe i bashkojmë të gjithë përbërësit bashkë dhe i shtrojmë në tavë. Kemi marë një tavë qelqe, edhim gjokët e pulës, edhim filetët e pulës që i damë të skuqe të letë, edhim dhe kërpudat, i bashkojmë së bashku. E sheshojmë të gjithë masën e gjelës në të gjithë tavën. Dhe tani fillojmë përgatisim qumshin me vezët. Marim rafim dy kokë ravez. Një rafim. Kemi përfunduar së rafur vezet, edhin dhe një gotë me qumësh. I bashkojmë së bashku. Edhin pak kripë. Edhin dhe piperin e zi. Edhin dhe majdanozin që kemi grirë më përpara. E bashkojmë të gjithë masën së bashku. Dhe edhim përsipër tek tava me fileta pule dhe me kërpudha. E marrim dhe e fusim në furrë sa të marrë një faqe për rreth 15 minuta në temperaturën 325 gradë. Ka përfunduar pikjen tava me fileta pule me kërpudha. E lem të ftohet dhe e servirim. E kemi serviru në pjatë filetot e pules me kërpudha. Kjo ishte menuja jonë për sot. Ju bëftë mirë.